Një rigjallërim global i politikave industriale që synojnë të nxisin ose mbrojnë interesat e brendshme kërcënon bashkëpunimin ndërkombëtar dhe mund të dëmtojë veçanërisht vendet më të varfra, tha në një raport vjetor Banka Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim. Raporti vjetor i tranzicionit, i cili këtë vit shqyrtoi të dhënat që ndikojnë për tregtin në 140 vende, gjeti një ringjallje të jashtëzakonshme globale në ndërhyrje strategjike të dizajnuara për të formësuar ekonomitë e vendeve. Politika industriale është kthyer në një akmarrje, tha në një intervistë Beata Javorçik, kryeekonomiste e Berzh. Politika të tilla shpesh përfshin grante, hua ose subvencione të mbështetura nga shteti për industrinë vendase. 90% e atyre në ekonomitë e përparuara dhe rajonet që mbulon Berzh diskriminojnë interesat e huaja në favor të atyre vendase. Raporti zbuloi se politika të tilla janë rritur me shpejtësi që nga viti 2019 për shkak të disa faktorëve, duke përfshirë nxitjen e tranzicionit të gjelbër, duke ndjekur drejtimin e ekonomive të mëdha si Kina apo Shtetet e Bashkuara dhe për shkak se qytetarët mbështesin gjithnjë më shumë një rol më të madh të shtetit në ekonomi. Raporti zbuloi se ndërsa politika të tilla mund të jenë efektive, kur ato nuk menaxhohen me kujdes, rrezikojnë të minojnë kushtet e barabarta. Kjo do të thotë se politika industriale mund të bëhet një forcë që do ta shtyjë botën drejt fragmentimit, tha Javorçik. Raporti nga zyra e kryeekonomistit të Berzh ishte i pari i përpiluar prej saj me përdorimin e inteligjencës artificiale, të cilës studiuesit e përdorën për të mbledhur të dhëna nga baza e të dhënave Global Trade Alert. Javorçik tha se trazirat ekonomike në vitet të fundit për shkak të globalizimit, automatizimit, tranzicionit të gjelbër dhe tani inteligjencës artificiale kishin përforcuar mbështetjen për përfshirje më të madhe të shtetit. Përdorimi në rritje i politikave të tilla në vendet më të ardhura më të ulta që kanë aftësi të kufizuara administrative është veçanërisht shqetësues, thekson Berzh në raportin e tij.